Për dikë, Bajrami është festë, për dikë tjetër është shpresë për një sofër më të mbushur. Këtë vit edhe ju mundeni me u ba pjesë e asaj shprese, duke ndihmuar një familje në nevojë. Përmes projektit Kurbani i Solidaritetit, çdo donacion shndrohet në ndihmë, gëzim dhe mbështetje për ata që kanë më së shumti nevojë. Vlera e një kurbani është 250 euro. Donacionin mundeni me realizuar lehtësisht online në webfaqen tonë. Pasi të hyni në faqe, zgjedheni shumën 250 euro. I plotësoni të dhënat tuaja dhe vazhdoni procesin e dhurimit në mënyrë të shpejtë dhe të sigurt. Po ashtu mund të dhuroni edhe përmes kontove të qendrave tona. Të ndajmë bashkë gëzimin e Bajramit me familjet në nevojë.